Të dhënat e publikuara nga anketa e komunitetit amerikan ofrojnë një panoramë të thelluar mbi mënyrën se si shqiptarët në Shtetet e Bashkuara janë të pozicionuar në tregun e punës, duke reflektuar jo vetëm nivelin e punësimit, por edhe shkallën e integrimit ekonomik mes brezave. Statistikat tregojnë se komuniteti shqiptar vijon të mbetet një nga komunitetet emigrant më aktiv në aspektin e angazhimit në punë, veçanërisht tek gjenerata e parë. Nga statistikat rezulton se në SBA ka rreth 206.000 emigrant shqiptar. Sipas shifrave, mbi 108.000 shqiptar mbi moshën 16 vjeç janë të punësuar në SBA, ku pesha kryesore bie mbi emigrantët e gjeneratës së parë, të cilët përbëjnë më shumë se gjysmën e totalit. Ky tregues dëshmon se ardhja e parë në SBA është shoqëruar kryesisht me qëllime ekonomike dhe integrim të shpejtë në tregun e punës, shpesh në sektor që kërkojnë angazhim të lartë dhe stabilitet afatgjatë. Ndërkohë, gjenerata e dytë e lindur ose rritur në SBA shfaq një profil më të diferencuar, ku puna shpesh kombinohet me arsimimin dhe specializimin profesional. Nga ana tjetër, niveli i papunësisë në komunitetin shqiptar mbetet relativisht i ulët, me rreth 6.800 persona që rezultojnë të papunë. Një shifër që sugjeron një shkallë të mirë për fshirje në tregun e punës krahasuar me komunitetet e tjera emigrante. Megjithatë, një pjesë e konsiderueshme, rreth 46.000 shqiptar, nuk janë pjesë aktive e forcës së punës. Kjo kategori përfshin student, pensionist, prindër që qëndrojnë në shtëpi apo individ që për arsye të ndryshme nuk kërkojnë punë në mënyrë aktive. Një tjetër element domethënës është prania e shqiptarëve në forcat e armatosura të SBA-s, ku 235 persona shërbejnë aktualisht, duke reflektuar një nivel të lartë besimi dhe integrimi institucional. Gjithashtu, presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump ka publikuar në platformën e tij sociale Truth Social 2 tabela që pasqyrojnë të dhëna mbi përfitimin e ndihmës sociale nga familjet emigrante në SBA, mes të cilave bëjnë pjesë edhe familjet me origjinë shqiptare. Statistikat tregojnë se rreth 41.3% e familjeve shqiptare emigrante në SBA përfitojnë nga skemat e asistencës sociale të shtetit amerikan. Në këto të dhëna përfshihet gjithashtu edhe Kosova, ku, sipas tabelave, 46% e familjeve emigrante që jetojnë në SBA rezultojnë përfituese të ndihmës sociale.